Vdekjen. Vdekja ta prish lezetin. Vdekja ta prish dasmën. Vdekja ta prish harmonien. Veç me e kujtu vdekjen përnime, s'të vjen amël asnjë sen. Po me e kujtue dhe m'u ndal me ta, e me ta marr Allahu dikan prej familjarëve, atëherë kurgja mo nuk vjen mirë. E si do t'jetë halli kur vetë ti do t'jesh i vdekuri. Andaj Omer Khattabi, kur i përcjellte xhenazët, thonte kush ka vdek, i thonin filani. Ai ja niste me qajt. Dhe i thonin pse po qan? Tha nuk po qaj për filanin, ka shku te punët e veta. Po po qaj për veten time, kur njerëzit do të thonë, vdiq Omeri. Si do të jetë ai hall, ai, ajo ditë, kur njerëzit do të thonë, vdiq Omer Khattabi. E ti në vend të Omerit vnoje emrin tan, si do të jetë ajo ditë, kur njerëzit do të thonë, inna lillahi wa inna ilejhi raxhiun. Të Allahut jemi dhe te Allahu kena m'u kthye, ka vdek filani dhe ai filani je ti.